Kjo rrug me një kalim dhe e pashtruar të qonë fshatin Novosel në Maliq. 50 familje që jetojnë atje nuk kanë par asnjë investim për 30 vitesh në infrastrukturë. Ja, shumë e të keqja. Makinat keq në të smur zgjendot. Nërsa këtej me fjalë një hallje problem, një sëmundje, një diçka, makina nuk futet këtej. Flasim për ndemër, me fjalë një dëbor, një baltë, një diçka. Të futesh një mjet këtu në dimër, në shit na shu, këtu se çan dot. Bëhet balta këtu. Banorët shprehen se mungesa e infrastrukturës së rrugës e kthen në pluhur në verë dhe në të pakalueshme nga balta në dimër. Ja, shumë e të keqja. Makinat keq në të smur zgjendot. Nërsa këtej me fjalë një hallje problem, një sëmundje, një diçka, makina nuk futet këtej. Flasim për ndemër, me fjalë një dëbor, një baltë, një diçka. Të futesh një mjet këtu në dimër, në shit na shu, këtu se çan dot. Bëhet balta këtu. Premtimet janë të njëjta për banorët sa herë ka zgjedhje, por ato nuk janë kthyer kurrë në punë konkrete. Kam patur shumë premti, ta bëjmë e jashtë që shikoni ju. S'kam bërë asgjë. Kjo ka fushata për kur vjen fushatat, do të shtrojmë. Pastaj nuk diskutohet fare këtu, për këtë fshatin këtu jonje. Banorët e zonës thonë se bashkia e drejtuar nga Gëzim Topçiu i ka harruar ata dhe nuk i konsideron si pjesë të bashkisë. Hajde, bëj një plak, se pshihemu.